ti je një krye bedel i një tufe bedelësh që nuk kanë fe, nuk kanë. Seanca maraton për buxhetin e shtetit nuk pati vëmendjen e duhur te çështja me interes për taksapaguesit shqiptar se si do të shpenzohen parat e tyre, por ngjasoi si një sherr armiq të përbetuar. Ju jeni ca të mbaruar, ju jeni ca të pa fytyrë. Pusho gjel deti, pusho. Pusho. Një debat me fjalor banal. Ti je si miza në ndonjërat e kalit që kujton se të luaj rolin e shqiponjës. Rri aty. Një gjuhë e dhunshme përdorur nga politikanët, duke nisur nga kryeministri që i shpëtoi ndëshkimit e më pas vijuar nga deputetët e opozitës, të cilët u përjashtuan me 10 ditë nga kuvendi. Kujta drejton dorën? Ai qëndron aty tash dhe zbator rregulloren e kuvendit. Toleranca e treguar nga Komisioni Etikës nuk ishte njësoj jashtë seancës parlamentare nga shqiptarët. Nuk jam për parlamentet. A e gju, se i folin rrugacit. Jam i ofenduar që të dëgjoj këta politikanë. 32 vjetë i kanë. Na dhemi në sytë kur i shofim. Kemi dhonë votën aty, ato bëshanë, po që ati bujmë ne? Njolla i gjuhës së dhunshme që po lë klasa politike, po përhapet çdo ditë edhe më shumë, që si pas ekspertëve të komunikimit, po nxitë shoqëria shqiptare një model të gabuar. Dialogu politik është totalisht jashtë mode për analizimin politik sot. Nuk ka një lloj përgjegjshme jo. Teksa janë të shumtë shqiptarët që përball lumit me fyerje të nxjera nga goja e deputetëve, zgjedhin t'i bojkotojnë ata. Kemi përqindje të ulët pjesëmarrjes në votime, pse ndodh kjo? Sepse njerëzit nuk e lidhin fatin e tyre më me këta politikanë. Ne mund të dalim në përfundim që sigurisht nuk e meritojmë një klasë të tillë politike. Pedagogu Erlis Çela beson se kjo shfaqje e shëmtuar në parlament nga politikanët është e qëllimshme për të larguar fokusin nga problemet reale. Lavdore të marra